Agjencia e Kadastrës ka legalizuar tre pallate në Durrës, të cilat ishin braktisur nga investitorët. Kreu i Kadastrës Artan Lami i bëri thirrje bashkive që të mos japin më leje investitorëve për ndërtuesi që nuk e çojnë deri në fund procesin për hipotekimin e pallateve që ndërtojnë. Bashkive, mos jepni leje të reja ndërtimi këtyre subjekteve që ne ju dërgojmë listat, pa mbyllur ato paraprakisht problemet që kanë lënë hapur me banorë për objekte të tjera. Dhe për më tepër që bëhet fjalë për problematika që nuk i kanë krijuar banorët, por i kanë krijuar vetë subjektet me kate shtesë, me shtesa anësore e kështu me radhë. Për të treja pallatet në Durrës, procedurat e legalizimit janë ndjekur direkt me banorët. Drejtori i Kadastrës Artan Lame tha se investitorët po tregojnë të papërgjeshëm, duke i lënë banorët në mëshirë të fatit.